Mirëmbrëma dashurmi dhe mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje vërtet të jashtëzakonshme ku do të ndjekim një ndeshje futbolli vërtet fantastike siç është ajo midis Juventusit kryesuese të Serie A italiane dhe asnjë skuadre tjetër. Premtohet gola dhe spektakël në këtë takim, ndërkohë që fillojmë t'ju prezantojmë me formacionin e bardhëzimeve duke nisur me trajnerin Gramoz Allegri, Ruçi Ruçi. Ndërkohë futbollistët që do të hidhen në fushë sot do të jenë pikërisht në port Sander Shezni Leshi. Në qendër mbrojtjes do të kemi dy mbrojtës, Blendi Kjellini Klosi, dhe në krah të tij do të jetë partneri i zakonshëm i mbrojtjes pikërisht Erjon Bonucci ose siç një ndryshe Braçe Shtatlartin. Në krahun e djathtë të mbrojtjes qëndron Elva Cancelo, ndërsa në krahun e majtë të saj do të kemi Ogerta Sandro Manastiliu, e shëndetshme Manastiliu le të themi. Në krahun e djathtë mesfushës kemi Blendi Bendakur Çuçi Çuçi, ndërsa në qendër të mesfushës kemi Eduard Pjanić Çalsi, që vetëm ai di se si vidhet topi kundështarve. Në krahun e majtë do të kemi Elisa Matuidi Spiro Pali, ndërsa në sulm do të kemi tre futbollistë, pikërisht Besa Dipala Shaini që vjen nga kombëtarja e Kosovës, ndërsa në krahun e majtë kemi Olta Douglas Costën. Në qendër sulmit dihet tashmë është i jashtëzakonshmi dhe i vetmi Ed Ronaldo që do të shkëlqejë sot me golat e tij. Pra kemi një formacion në 4-3-3. Ndërkohë në stolat e rezervës kemi Etilda De Shilio, Belinda Quadrado. Kemi një tjetër futbolist siç është edhe Gent Keidira Caka, i cili nuk është sot në pozicionin e tij natyral në formacion pas mbythjes së Ed Ronaldos me një dyshe fantastike që ka shënuar gola të jashtëzakonshëm, por në stol kemi edhe Anila Barzalin dhe Pandeli Caceres, i cili është ulur në stolin e rezervave pas shpenzimit të 700 milion eurove pra në samitin e diasporës. Ky është formacioni i bardhëzimeve, do të ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi përsëri për të ndjekur takimin e plotë.